Shumë dhe të mi shemi drejt për zdrejt nga mali Korabit. Është një gujit supë me njerës vërtet supë. Po kalem bukur, jemi rrëth 30 persona. Kemi marë të gjithë masat e duhura për të kaluar bukur. Dhe mirë, Shqipëria është ku dhe bukur. Ju përshëndesim drejt për zdrejt nga mali Korabit.